Florin Mujesi, sa kopa të parë dhe sa kujtime dhe sa mall. Edhe pa u dëgjuar. Për të takuar, po, edhe pa u dëgjuar. Ç'bëhet më njëri? Ç'të bëhet tha? Bëj atë që dua. Të gjithë bëjmë atë që duan, edhe ka edhe ata që s'bën atë që duan, bëjnë atë që duhet. Për shembull sot kam marrë se dua, jo se duhet. Për Timo Flokën, për muzikën e tij, për muzikën e tij, e bëra edhe kompozitor. Për muzikën e tij, po melodike janë dhe vargje që shkon ai, mbështeten flen gjum muzikë, kështu që pa diskutim me të, po. Dhe kërkova vet. E kërkova vet. Më kishin harru. Marrun, thash, a ka mundësi vend në kom. Vërtetë? Spata si janë te protokolli, unë sy te protokolli. Pyetë njerëzit e zemrës, kështu që më njëherë ma bën një vend. Ulur. E më mosu, nuk është kaq emocionale. Vë një piano aty, një bas piano. Kërëm të trego për Aurelën. Me Timon. Me Timon. Ka nga parë që kemi të bërë me Timon, fatikisht nuk kemi bashkëpunuar më, se Timo donte një pushim. Sigurisht unë lakmojt që vargjët i tjenë muzikën time. Është i duruar. Është i... është një eksperiencë. Është eksperiencë. Nuk kam bërë tekste me bashkëpunëtor të ndryshëm, Timo është eksperiencë. Po fundja fuqia fjalës. Ne jemi ata që themi, dhe e ka shpirtëror, e ka diun. Është magjik, është thesar. Dhe s'mund të mungoja këtu, prandaj edhe me gjithë shef se pak gurë të çmuar kemi. Bileu më lart se pra një apo mendoja. Ajo korona sa njerëz të çmuar në mori dhe harruam. Harruam. E përditshme ajo. Ke parasysh sa të gurë të çmuar mori dhe vazhdojmë me këtë mjedisin e toksikuar, po.